parëshi një pozicion i Amerikan të pandryshuar. I vetëmi pozicion i cili sonte ishte ndryshe, ishte që diplomacia amerikane do të vazhdoj të veproj në mënyrën se si ka vepruar deri para ardhjes së Grenelit. Po kjo nuk do të thotë që qëndrimet kanë ndryshuar. Marrëveshja e Washingtonit tha që duhet zbatohet. Reciprociteti tha nuk do të bëhet, nuk duhet bëhet. Pra e tha në mënyrë të butë, sepse unë besoj që ka një lloj eskalimi në diplomaci dhe hapi pari eskalimit nuk vije prej ambasadorit. Ambasadori shpërfaq qëndrimet e shtetit të vet dhe pret reflektim prej qeverisë në vend. Nëse kjo nuk ndodh, atëherë ai sot ishte i qartë edhe kush janë, si më thon, nivelet e eskalimit, tha Matt, miku im. Më pastaj Filip Riker, i cili e një, Kosovën tash e një kod gjatë, pra, për mua është e qartë që pozicioni Amerikan është i pandryshueshëm, për gjithashtu është e qartë që Zoti Kurti ka ndryshu pozicione. Pra, Zoti Kurti po ikpi, ose, themi, reciprociteti nuk është temë, dialogu do tjetë pa kushte. Nuk është temë reciprociteti? Jo, qeveria Kurti nuk besoj që do të mirët me reciprocitet, do të, si me thonë, do të mundohet gjej tema tjera që do të marin opinionin publik dhe ligje për konfiskimin e pasurisë të pa justifikueshme, është temë qa që ma dhe sa që këto tjera të humbin. Kështu që në këtë njërë edhe për humb reciprocitetin, por edhe mundohet me ndërtu një konflikt të madhë në shëshri për sëri. Pra loj liderit në konflikt, në fërkim me të tjerët, dalin shkëndijat e madhështis. Pra kjo intervjist sonte, besoj që e ka shpërfaq saktësisht, qartësisht pozicionin shtetet e bashkuarat Amerikës, dhe gjdo vendim, dhe gjdo vendosje ka shi këti pozicioni, qëfar do që të merë vendim qeveria, do tjetë ose në përputhje me vendimet me pozicionin Amerikan, ose në kundërshtimet e. Pra vendosja reciprocitetit është në kundërshtim me qëfar tha sonë të Zoti Kostnet. Dialog me kushte është në kundërshtim me qëfar tha Zoti Kostnet. Marrëveshja Washingtonit duhet implementohet. Pri me nuk foli fare për a është e obligueshme ligjërisht, por u sigurua që transmetoj pozicionin që qeveria Amerikane pret zbatim. Për e që të minëme me këto qështje. Unë insistova dhe në atë që Zoti Kurti ka thënë se kjo marrëveshje është edhe në kundërshtim me ligjet dhe me kushtetutën e Kosovës. Po e pat aty një moment i cili ishte komplet, si me thonë, një formale jo ligjor. Pra ishte gjuhë e qartë diplomatike që thotë do të zbatohet kjo. Tha mos të miremi shumë me këtë pjesën ligjore, po të miremi më shumë me mundësi që në epë kjo marrëveshje për zhvillim. Dhe po besoj që pozicionet sonte të Zotit Kostnet janë pozicionet e qarta të qeverisë amerikane të thëna në tonin më të butë të mundshëm. Dhe eskalimi vije nëse shohim reciprocitet, nëse shohim zvaritje të dialogut, nëse shohim, si me thonë, krim të situatave që kryojnë tension në shëqërim në njërë që të shtyhet sa ma largë dialogu. Dhe situata është e qartë, nuk ka ndryshu pozicioni amerikan.